mos Mosaronit të nëndisht një në kanalin tonë në Youtube duke bërë like dhe subscribe. Ukraina ndryshon strategi, Zelenski bëndhirin e papritur në sulm dhe rusëve. Presidenti Ukrainas, Volodymyr Zelenski, u bëndhirjet të shtunë në shtetat dhe Ukrainas që të vazhdojnë rezistencën e tyre ndaj agresionit rusë. Ukrajinas në të gjithë qytetet tona të cilit janë përstuar nga armiku, sulmojini, dilni në rukë, ne duhet të luftojmë deri sa të kemi mundësi, ka thënë Zelenski. Në një vitet të postuar në logarin e ti në Facebook, Zelenski u shprej se populli Ukrajinas nuk duhet të lërvendin armikut, ndërsa vlerësoj gudzimin dhe besimin e treguar deri më tani. Kur nuk e një armë zjarri, ata të përgjigjen me të shtëna dhe ti nuk janë bavë, Kjo është arsye e përse pushtimi është i përkoshëm, populli ynë Ukrajinas nuk të rriqet, gjdo meter e tokës tonë e rimar nga protestat është një hap për para, një hap drejt fitores, ka thënë Zelenski. Mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.